sa paguhesh në Big Brother VIP Kosova, përgjigjet Jonida Vokshi tregon mendimin e saj për krijimin e çifteve në shtëpi. Big Brother VIP Kosova ka nisur prej një jave në moderimin e Alaudin Hamitit dhe Jonida Vokshit. Me shumë angazhime, kjo e fundit ka gjetur pak kohë për ndjekësit e saj në rrjetet sociale, të cilëve u ka dhënë mundësinë të drejtojnë pyetje. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sigurisht pjesa më e madhe e pyetjeve lidhen me Big Brother, të cilët kurioziteti nis që nga emri, që moderatorët kanë përzgjedhur për të përshëndetur banorët. Nysa, çfarë kuptimi ka fjala nysa, e pyet një ndjekës Jonidën. Atëherë, nys përveç fjalës përkëdhelëse është dhe një syn lexuar nga fundi në fillim, dhe në Kosovë përdoret shumë syn, syri. Big Brother ju vëzhgon. A mendon se do të ketë ndonjë çift në Big Brother VIP, e pyet dikush moderatorin, e cila në një foto të gjetinjës dhe stresit së bashku me banorët e tjerë përgjigjet: ne vdesim të duan njerëzit sa më shumë. Sa paguhesh në Big Brother? E bëj për pasion, tha ndër të qeshura Jonida Vokshi.